Klubi i futbollit Kamjan, i themeluar në vitin 1978, konsiderohet si njëri ndër klubet më të vjetra shqiptare pas klubit të futbollit Piroku në rajonin e ish komunës së Tetovës, por edhe në rajonin e Pologut. Kamjani, gjatë historikut të vetë, ka qenë njëri ndër klubet më të organizuara, krejt fal aktivistëve nga fshati Kamjan, të cilët në asnjë moment nuk kanë kursier as mund, as kohë, por edhe as mjete, të vetëdijshëm se kjo skuadër e futbollit ishte dhe mbetet një simbol i rinisë së këtij fshati me traditë të madhe. Gjatë historikut të vetë 35 vjeçare, klubi i futbollit Kamjani një kohë ishte ndër skuadrat më të mira në ligën komunale të futbollit në Tetovë, ndërsa më pas një kohë të gjatë edhe njëra ndër klubet më të mira në ligën e tretë republikane në kampionatin 2013-2014 në ligën e tretë në grupin Perëndim, klubi i futbollit Kamjani për herë të parë arrin të bëhet kampion vjeshtor, duke i lënë pas vetes ekipe të cilat kanë pasur rast që të jenë edhe pjesë e ligës së parë dhe të ditë në futboll në Maqedonisë. Dhe pikërisht, kjo bëri që kjo skuadër të mobilizohet dhe të punon me seriozitetin më të madh që në fund të kampionatit të siguron kualifikim në balotazh për kualifikim në ligën e ditë. Kamjani ka dashur për herë sportin, si me veteranët para, sportdarësit e futbolit, ashtu edhe ka rinia shumë të shëndosh, që ka e duan sportin, që ka e duan futbolin, dhe këtu e pa në të arsishme se gjithë kush duhet të japë dhe një hise për këtë punë, duke pa të parasishme edhe kushtet stadiumit që ka i kemi. Dhe ne dhe disa shokë duham edhe ne të bëjmë kontributin tonë, të përkrahim këto gjemë të ri, që ka me të vërtet meritojnë përkraje, dhe ashtu jemi të e në kontribut gjithë kush nga fshati, kush që ka mundësi, mënyrën e vetë, dikush përkraje morale, dikush financiare, gjithë kush të përkrajim të gjemë, se është edhe tash është edhe momenti ndoshta më historik për Kamjanin, të luje balotazh për ligën e ditë, dhe do të mundohemi të gjithë që kemi mundësi të përkrajim këtë shansë që në nashtë da. Për tash që jemi të real të mundësi të nuk jam bashkë për të lavdëru, se s'kemi që ashtu firma që ka përkrajin fuqishme. Kupton, dhe ne duhet mundohemi disa firma, disa bashkëfatarë e përkrahim të gjithë, do të mundohemi, tash mos jemi, ma realisht jemi duke u mundu të përkrahim, amen sa dhe kemi sukses i ngelen kohës. Për sukseset e klubit të futbolit Kamjani në pjesën vjeçtore të kampionatit, pa dyshim se meritor janë futbolistët e këtij klubit të cilët kanë qenë pjesë që nga gjenerata e parë dhe tani drejtojnë klubin si trener. Pra, Aslan Ismaili, i cili me ekipin arriti suksesin historik duke fituar titullin e kampionit vjeçtor, ndërsa tani punën e tij e vazhdon gjithashtu një ish futbollist, Mujdin Ismaili, i cili pos punës serioze që është duke bërë, ai shpreh edhe shumë optimist se ekipi do të arrijnë qëllimin e vetë të kualifikohet në ligën e ditë. Pas shumë vitesh garimesh në ligën e tretë, si vjetë Kamjani që jasë njerë më parë, është shumë më i organizuar se vitet para prake më herët, ku gjenën edhe në vendin e parë, dhe zbesojmë se do të alishojmë lendë, dhe prendetim njën përshkak se këtë vit sponsorët, sidomos mos arreti përmendi, jenë shumë aktivë, dhe këndajt budget të mjaftushëm që Kamjani lirëshëm mund të garojë në ligën e ditë. Pse që 40 vjetorin do të afestojmë ligën e ditë pretendim për edhe ma lartë, për shkak se me fushën e reja të sportit, ja, është ndërtu në fshatin tonë, jemi kriju edhe kushtet për ligë, për garu më ligën e ditë dhe ma naltë në Republikën e Maqedonisë. Për historikën e klubit, që nga viti 78 kam qenë si lojtar, kam u theqë me klubin si sekretar, tani përshka këtë do heqës e trenerit i cili në kampionatin vjeçtor mbaroj në vendin e parë përshka që objektive të ti, detyrimisht ishe të pranoj detyrën e trenerit, dhe për ne do tjeqë e ki sukses historikë të cilin do të kryesojmë mërë në fundi dhe të fitim edhe barajin, që si mjetë është edhe pak maran, dhe duhet të përmendi këtu përshkak se ne do të barajin dhe të garëm me konkurentet e ligës 3 dhe ato të cilët do të bie nga liga e ditë. Por ne jene duke përgatit, kryesia e klubit
është shumë e interesume dhe sot kemi marrë një litar të ligës parë, do të vazhdojmë akoma të marrëm litar për barash, të cilin besojmë se da fitojmë dhe do të garojmë në ligën e ditë. Klubi futbolit Kamjani, ndër gjenerata, gjithmonë ka pasur emrat e njohur të futbolit, të cilët me dinjitet kanë mbrojtur fanelën me emblemën e klubit, të tillë ka edhe tani. Me qëllim që të mos veçojmë asnjë nga gjeneratat e tanishme, u përcaktuam që të marrim prononcimin e dy futbolistëve titullar, Betim Ismaili dhe Nderim Ademi, të cilët shprehen optimist se Kamjani do të përballojë të gjitha sfidat për të arritur qëllimin e vet në këtë kampionat. Në klubin tonë është një atmosferë shumë e mirë dhe klubi ka atmosferë të mirë brenda në përmjet lojtarve dhe mendojmë që të arrijmë suksesit për në ligë ditë. Është një traditë shumë e mirë për familjen tonë, si ashtu edhe është edhe vllau im pjesë e këtij ekipit, edhe vazhdon në atmosfera që ashtu, edhe në familje si çdo herë që e marrë me klub. Mendojmë se do të arrijmë aty suksesi shumë të mirë që edhe mendojmë që për të luaj ballotash. Na si klubi KF Kamjanit jemi optimist për punën që bëjmë dhe sinojmë vendin e parë në ligën e tretë me këtë punë, me këtë ambicie, si dhe me këtë mund që japim ne. Duhet të kërkojmë balotajin e ligës e tretë me ndonjë ekip e cila garon në ligat e tretë të tjera, po ashtu ne japim maksimumin në punën në terenin e gjelbër, si në ndonjë loj të mirë apo të dobët, ne kërkojmë kualifikimin. Me këtë punë që japim maksimumin, na sigurisht që po, nuk ka dyshime se me çfarë klubi luam apo të ligës së ditë ose të ligës së tretë në balotazh. Skuadra e vendbanimit të qytetit Kamjan në komunën e Bukovinës krahas punës me ekipin e parë, me të madhe është duke punuar edhe me talentet e këtij sporti. Për këtë është angazhuar arsimtari edukatës fizike Bekim Ziberi, i cili tani më 2 vite të plota po punon me këtë grup mosh me shpresë se në të ardhmen e afërt do të nxjerrë futbollistë që do të jenë titullar në ekipin e parë të klubit të futbollit Kamjani. Këtë e potencoi edhe vetë trajneri i grup moshave të reja Bekim Ziberi. Ne në sistemin e garimit kemi hi si vjetë, mirë po një vit para prak, kemi pas stërvitje intenzive me të di grup moshat. De facto ne garojmë grup moshën e 99-it, ku kemi rezultat me të vërtet shumë të lartë si për fillim. De facto kemi synim kreun e tabelës që edhe jemi shumë afer. Edhe garojmë me gjeneratën e lindur 2003 në fakt fatosa si qënë. Dhe thonë, dhe shpresojmë se si është duke shku puna, së shpejti do të zavendësohen lojtarët e ekipit parë me ekipin e trive. Po përveç kësaj lojtarët më të mirë, ne kemi bashkëpunim shumë të mirë me ekipin e Shembull Trenovës dhe të Shkëndijës, ku para një viti di lojtarë prej grup moshave të reja tash janë duke punuar në Renov, ku se prej si vjetë di lojtarë de facto më të mirët i kemi në grup moshat e reja të Shkëndijës, në gjeneratën e 99 që garon edhe ato. Për në fund, duhet të theksojmë se ekipi i Kamjanit disponon me një infrastrukturë sportive që plëcon të gjitha normat për ligën e dytë, ka për krahe maksimale nga sponsor nga këj vendbanim.